Prej më shumë se 30 vitesh në fshatin Sulaj të njësisë administrative Dërmenas në bashkinë e Fierit, nuk është kryer asnjë investim. Në fshatin tonë arsye parë është kjo. S'ka asnjë lloj investimi. Nuk ka rrugë, s'ka kanalizim, kullusi, s'ka ujë të pishëm, për arsye se as kryetari i komunës nuk interesohet, as kryeplaku, edhe fshati jonë është lënë i braktisur. Ik në Balz, ik në Muçan, ik në Hamil, ik kudo, rrugët janë shtruar. Opa, s'ka hedhë një makinë zhavor. Vjen kanalizera ty, behet edhe stop. Vjen vaditja, s'ka. Ujë, s'ka. Po neve do bëjmë një tjetër. Do t'a paguim, do gjejmë 5 lek. Shkrepin e do t'a qajmë rrugën. Se s'kam dërma se mund t'fusi dhe tangun e dhe po shtyt. Do paguim dike, do presim rrugën. Gyp, e mos t'y kem rovjet. Banorët thonë se janë ankuar, por nuk kanë marë asë njëherë përgjigje. Bie fjala në veshur, nuk do t'ja di në bota. Ja si punohet këtu, pse punohet tu e nuk punohet ati? Pse në Sulej? Qa ne, mos jemi Gjermanë edhe jemi të të ndarë, ne Shqiptarë jemi. Mungesa investimeve ka bërë që shumë banorë të largohen nga fshati. Largur jemi, unë për vete, unë kam gjelur, fëmijit i kam larguar. Vetë, po dali momenti dhe vedo iki. Kjo se do shikosh, unë dhe në shpi nuk kam bërë investime. Si shikoj se qa perspektive ka i fshat. Bashkia e Fierit ka reaguar duke bërë të ditur se për 2 javë do të nisin punimet për asfaltimin e rrugës kryesore. Në listën e rrugëve që do të parashikojnë në këtë kontratën e dytë, është edhe rruga e fshatit Sulaj. Janë duke përfunduar, janë artuar projektet e rrugëve që do të fshihen në këtë kontratë, dhe janë duke përfunduar dhe në fund të kësaj jave ne mbyllim gjithë praktikën e hartimit të projekteve, do vazhdoj javën tjetër vazhdimi i prokurimit të këtyre rrugëve dhe afati i realizimit të këtyre punimeve është deri në 2 muaj. Në fshatin Sulaj nga 200 familje që jetonin ndikur, sot kanë mbetur vetëm 50. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.